Kur kryeministri në Rama. Ndërkohë, reagimi i opozitës jashtëparlamentare dhe i opozitës prezidenciale ndaj kësaj nisme kushtetuese të Kuvendit të Shqipërisë është i papranueshëm, qoftë në aspektin etik, qoftë në aspektin politik, dhe qoftë në aspektin kombëtar. Pse? Sepse unë e di, ju e dini, i gjithë popullit shqiptar e di, që as opozita jashtë parlamentare, as opozita prezidenciale, nuk e vlerësojnë dhe as e respektojnë Kuvendin e Shqipërisë, parlamentin e vendit. Por kjo nuk e ndryshon faktin që parlamenti i vendit, Kuvendi i Shqipërisë, është sovran. Dhe në aspektin etik nuk është e denjë që Kuvendi i Shqipërisë të sulmohet, të anatemohet, të përbuzet, qoftë nga një institucion si institucioni i Presidentit Republikës, dhe këtë e them në rrethpar, sepse etika institucionale është baza e shkruar në çdo paragraf të parë të kapitullit të parë të çdo edukate shteti, dhe qoftë nga vetë opozita jashtë parlamentare, e cila zgjodhi ta braktisë kuvendin me vullnetin e vetë të lirë, zgjodhi ta zhvlefsoj kuvendin me vendimin e vetë sovran, mund të zgjedh edhe ta përbuz kuvendin, por për te i kësaj asgjë tjetër nuk mund të bëj dhe asgjë nuk e shlyen nga përgjegjësia që ka lidhur me ata cilët sot janë deputet të opozitës në parlament. Nuk i kam sjell unë, nuk i ka sjell Tauland Balla, nuk i ka sjell Partia Socialiste, i ka sjell opozita jashtë parlamentare me firmën dhe vullën e drejtuesve të saj. Janë zgjedhja e tyre. Dhe ne s'na mbetet vetëm se ta respektojmë çdo deputet të kuvendit në radhët e opozitës. Ndërkohë, ne do ta diskutojmë natyrisht me opozitën parlamentare detajimin e nismës kushtetuese dhe integrimin e saj në kodin zgjedhor, pa cënuar asnjë pikë dhe asnjë presje të çka në kodin zgjedhor do të integrohet si frut i marrëveshjes me opozitën jashtëparlamentare. Parlamenti është sovran dhe mbi parlamentin nuk është askush dhe nuk mund dal askush. Kjo është paraqitja ime me theksin që sot Partia Socialiste, shumica qeverisëse, ka konfirmuar dhe njëherë seriozitetin e plot në zbatimin e marrëveshjes së nënshkruar në 5 qershor, për cilën edhe njëherë përfitoj nga rasti të falenderoj miqt
dhe partnerët tanë, dhe personalisht ambasadorin e Shtetit Bashkuar, ambasadorin e Bashkimit Evropian dhe ambasadorin e Britanisë së Madhe që u angazhuan drejt për drejti në lehtësimin e procesit dhe në krijimin e kushteve për të zhvilluar atë dialog të vështirë. Jam i bindur që pyetjet tuaja do të më ndihmojnë të cekim çdo aspekt të kësaj teme dhe të këtij procesi të ndërlikuar, por shumë pozitiv për Shqipërinë, këtë e them pa pikë dyshime. Po. Muhamet Veliu, Top Channel. Nderuar zotë kryeministër, kisha dy pyetje. Pyetja e parë, ditën e djeshme në një prononcim për gazetën Panorama, Johan van der Poel, nënkryetari i CDU-CSU, shpreh se ndryshimet kushtetuese, nëse do të miratohen nga parlamenti, do të ishin shkelje serioze e marrëveshjes së pesëqershorit. Ndërkohë, pak minuta më parë, edhe ministri i punëve të jashtme të Gjermanisë ka përsëritur të njëjtin qëndrim. A ju shqetësojnë këto qëndrime? Edhe pyetja e dytë, kryeministër, për sa i përket ndryshimeve kushtetuese, është më së qartë që ju sot ndodheni i rrethuar nga një mur i fortë kundërshtie që vjen nga presidenca dhe Partia Demokratike për këto ndryshime. A do të ishte udhës të zhvillonit një tryez katërpalëshe mes jush, presidentit, kryetarit PD-s dhe opozitës parlamentare për ta tejkaluar këtë që po duket si një krizë e politike në Shqipëri? Faleminderit. Spari, nuk jam në dieni të një deklarimi të ministrit, do ta shoh, por pyetja nuk ndryshon dhe përgjigja ime është që Gjermania është një pikë referimi e mbar botës, po natyrisht edhe e jona. Për gjithçka jo mishëron si një shtet shëmbullor për funksionimin e demokracisë dhe të rendit ligjor, po edhe si një lokomotive pazëvendësueshme që tërheq jo thjesht me fuqinë e saj si shtet, por me shëmbullin e saj Europën. Deklarimi i djeshëm i zotit van der Poel ishte zhgënjus në planin etik, incituar në planin institucional dhe i çbalancuar në planin politik. Zoti van der Poel është pa diskutim një mik shumë i mirë i Lulzim Bashës dhe një mik i mirë edhe imi personalisht. Unë kam një komunikim të vazhdueshëm me të dhe e çmoj shumë, sinqerisht, për kushtimin e tij për të ndihmuar në lehtësimin e marrëdhënieve politike në Shqipëri. Çmoj shumë edhe faktin që ai është një europian i vendosur dhe një mbështetës i palëkundur i vizionit të Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor. Respekti dhe mirënjohja ime për çdo orë, dhe nuk jam pak orë në gjithë këtë periudhë, më shumë se sa një vjeçare që ai ka shpenzuar për Shqipërinë, nuk ndryshojnë asnjë fije, pavarësisht deklarimit të djeshëm. Tani ai çmon shumë marrëveshjen e pesëqershorit, por deklarimi i djeshëm nënçmon parlamentin e Shqipërisë, duke trajtuar si të ishte një noter pa drejt fjale i një marrëveshje e cila me patjetër duhet zbatuar pa diskutim. Dhe këtu jemi 100% dakord, dhe jo vetëm me fjalë, por edhe me votën e sotme jemi dakord. Por ajo marrëveshje nuk mund të jetë kusht për të ndaluar parlamentin të shkojë për te i saj, duke demokratizuar më tej zgjedhjet. Ky është nxitimi në planin institucional. Në planin etik, deklarimi i mikut ton, Johan van der Poel, ishte zhgënjus, sepse nuk mund të flitet me dëgjuar, po duhet flitet me fakte të verifikuar, dhe natyrisht ai nuk e ka sajuar
nuk e ka sajuar, por e ka dëgjuar që nisma kushtetuese ndalon koalicionet. Kjo është thjesht e pa vërtet. Koalicionet as nuk do të ndalohen dhe as nuk mund ndalohen. Ato thjesht duhet edhe t'jenë si në çdo vend të Europës. Ku partit kanë lirin vetë drejton të grupohen dhe të paraqiten me kandidatët e tyre, siç bën CDU-ja e Zotit Vadeful me partinë si motor të CSU. Si mundet të ndalohet diçka e tillë? As nuk na ka shkuar në përmend. Në planin politik, deklarimi është shumë i zhbalancuar. Sepse thjesht mban krahun e opozitës jashtë parlamentare dhe nuk e ndihmon mirë kuptimin parimor mes gjitha palëve mbi këtë temë me rëndësi të veçantë. Tani, unë duhet të merrem me thelbin për të sqaruar me të gjithë qofshin shqiptarët që e mirëpresin hapjen e listave dhe mundësinë për të dhënë një pëlqim për deputetin, qofshin edhe miqtë e partnerët. Dhe më vjen keq për faktin se në deklarimin e djeshëm vjet ose flitet deri për vënien pikpyetje të perspektivës europiane të Shqipërisë. Ndërkohë që qoftë Bundestagu, qoftë Këshilli Evropian, nuk i kanë vënë kusht Shqipërisë të bëjë lumtur Lulzim Bashën. Nuk i kanë vënë kusht Shqipërisë as të bëjë ndonjë marrëveshje jashtë parlamentit me partitë që e braktisën atë, dhe as të marrë pëlqimin e Lulzim Bashës apo të partive jashtë parlamentit për nismat që parlamentin ndërmerë në cilësinë e ushtrusit të vullnetit sovran të popullit shqiptar. Bundestagu më parë dhe Këshilli Evropian më pas i kanë kërkuar Shqipërisë, citoj, miratimin e një reforme elektorale bazuar në rekomandimet e OSBE-ut dhe pik. Kjo është kërkesa për Shqipërinë. Dhe Shqipëria nuk mund të gjykohet dhe nuk duhet të gjykohet mbi bazën e anësive politike apo mbi bazën e fjalëve. Por duhet gjykohet dhe jam i bindur që kështu do të gjykohet kur mjegulla të jetë shpërndarë mbi bazën e fakteve. Unë nuk jam penduar, as nuk pendohem, që ne e pritëm në pafundësi opozitën jashtë parlamentare, në tryez, gjë që e shtyu shumë procesin për realizimin e kësaj reforme, dhe që më në fund bëm dhe një marrëveshje me të, duke i dhënë gjithçka kërkoj, edhe për te dëshirës son, ne nuk doni që përsëri Shqipëria të mos depolitizonte administratën zgjedhore. E kam thënë publikisht në mënyrë të vazhdueshme. Qëllimi ynë ishte depolitizimi me një hershëm, plotësisht i mundur dhe absolutisht i dobishëm për procesin. Por, falet e ndimës së Zotit Vadeful, marrëveshja u krye dhe ne kuptohet në dakordësi edhe me miqtë dhe me partnerët, e shpërfillëm, e theksoj, e shpërfillëm rekomandimin bazë të OSBE Odirit, që është depolitizimi administratës zgjedhore. Unë nuk pendohem, dhe nuk do pendohem për këtë, por faktet janë të rëndësishme.
Dhe nga ana tjetër, është shumë e rëndësishme që të gjykojmë mbi produktin dhe të gjykohemi për produktin, jo për fjalët apo mbi nivelin e pakënaqësive të një aktori politik apo të një aktori tjetër politik. Kjo është jashtë kornizës së rekomandimeve dhe të kushteve të Bashkimit Evropian, dhe kjo është pjesë e procesit demokratik të brendshëm ku aktorët kanë karakteristikat edhe përqyshmëritë dhe papërqyshmëritë të tyre, normale, si në çdo vend botës, diku më shumë, diku më pak.